Shalom dhe mirë se erdhët në Viafta Izrael, një shprejhje që do të thotë duaje Izraelin. Juftojmë të qëndroni me ne për 30 minuta, nërko që mësu e doktor Baruk do të në mësoj nga Biblia. Doktor Baruk Korma në mësimin e ti kushton një vëmëndit dhe veçan, qufe originale dhe kontekstit kulturore të shkrymi të shend. Doktor Baruk është lektori kryesor në institutin Zera Abraham në Izrael. Me gjithsa të lëndë të tjepen e brejishtë, Doktor Baruk e ka përkënaqësi si ta ndjek të ligjërat në gjun shqipe. E ta ndjekim. Shumë besimtar kryejnë një gabim shumë të zakonshëm në lidhje me Perëndin. Çfarë gabimi? Që përpiqen të paraprin atë që Perëndia do të mendojë apo atë që ai do të bëjë. Dhe ajo që dua të them me këtë është kjo. Ne përpiqemi të paraqesim aty mendimet tona, se çfarë do të bënim ne, atë që ne mendojmë se është e drejtë. Dhe problemi është ky. Kur doherë që i përqasemi përëndis si pas mendimeve tona, atëherë do të jemi shumë të larguar për e ti. Pse? Sepse shkrymin a thotë se mendimet e ti nuk janë mendime tona. Rrugët e ti nuk janë rrugët tona. Prandaj, nëse nuk e bazojmë kuptimin që kemi për përëndin në tekst, në shkrym, atëherë gjithmon do të ashohim përëndin duke besuar gjëra rreth ti që janë të paqena pa dhe të pasakta. Ndjerë në Biblen dhe shohim së bashku librin e Markut, kapitullin 6. Libri Markut, kapitullin 6. Tani personazhi kryesor në këtë pasazh është Gjon Pakzori. E dim nga vendet e tjera në shkrim që Gjoni ishte një burr i perëndishëm. Mesia tha rrethi nga të gjithë ata që ishin lindur për një gruaje, që do të thotë që ishin lindur në mënyrë të natyrshme, pra jo përmes lindjes nga një virgjëresh, siç ishte Mesia, Gjoni ishte më i miri. Pse kështu? Sepse ai e mori seriozisht Torat Moshe, pra ligjin e Mojsiut. Dhe sot do të shohim ashtu siç ishte në të shkuarën, dhe ashtu si çdo tjet në të ardhmen, veçanërisht gjatë mbretërisë më vjeçarit, që Torat Moshe, ligji i Mojsiut, është themelor nëse duam të pëlqejmë Perëndis dhe të kuptojmë gjërat e Perëndis. Tanë personi i parë për të cilin do të flasim është mbreti Herod, dhe do të shohim se ai, për shkak të egoizmit të tij, humbi shumë nga gjërat e Perëndis. Një nga qëllimet e Torës, sipas rabinëve, është që të na mësojë se si të mos jemi egoist, se si të mos mendojmë sipas kokës sonë por si pas mënyrave të përëndis. Letë fillojmë, pra, me librin e Markut 6, Vargu 14, dhe mreti Herod dë gjoj. Qfar dë gjoj? Letë zojmë, të flitet për emrin e ti, emrin e Mesias. Ky është konteksti këtu, sepse emri ti është bëri njohur. Kjo është një shprejhje fraze o logike, dhe ajo që nga tërgon këtu është që Mesia Jeshua po bëhe shumë popullor. Pra, reputacioni dhe fama e ti po rritej. Të gjithë po flisnë në rreth ti, dhe a tha, Do me thënë mbreti Herod, tha se Gjon Pak Zori ishte rinjallur prej së vdekurish. Tani kryefjala këtu është ajo që po bën Mesia Jeshua. Por Herodi po mendon ende e rreth Gjon Pak Zorit, dhe do të shohim pas pak minutash shë përse. Dhe ajo që a i thot në lidhje me të është shumë e rëndësishme. Ne edhim se reputacioni Mesias nuk është vetëm përshka të gjerave që ka thënë, por gjithashtu edhe përshka të veprave të mëdha, pra atyre shenjave dhe mrekulive. Herodi po të regohi i tyre, dhe tha se ato gjëra po bëheshin për arsye të kësaj. Për çfarë arsye? Për arsye se Gjoni ishte ringjallur për së vdekurish. Prandaj edhe një herë, ai është pothuajse dhe do ta shohim këtë i fiksuar pas Gjonit. Tani, të tjerët po mendonin gjëra të tjera në mendin e tyre në lidhje me Jeshuan. Ata po mendonin, si shtot në vargun tjetër, ndoshta Jeshua është Elia. Pse Elia? Sepse e dim në aspektin biblik që Elia do të vijë përpara themelimit të mbretërisë dhe asa kohë kishte një lloj pritshmërie mesianike nga njerëzit. Prandaj, natyrshëm, ata do të mendonin rreth Elias dhe premtimit se ai do të rikthehej. Ndërsa disa të tjerë thoshin, është një profet ose si një nga profetët. Por edhe një herë Herodi i qëndroi i patundur për fundimin ti, e tij, duke thënë se këto vepra të mëdha po bëheshin nga kush? Ai thotë se po bëheshin nga Gjoni, të cilit ai i kishte prerë kokën. Tani këtu shohim diçka. Shohim që Gjoni ka vdekur dhe është prerë koka dhe koka i është prerë pikrisht nga Herodi. Dhe ndoshta një nga arsyet pse ishte kaq i fiksuar pas tij, është sepse kishte faj në ndërgjegjen e tij, siç në fakt duhet të kishte. Ai nuk po mendonte sipas gjërave të si Perëndis, por siç do ta shohim, po mendonte për veten e tij. Le të vazhdojmë më tej me vargun 17. Në fakt, Herodi vetë kishte dhënë urdhër të arrestoje Gjonin dhe të, të mbahej i lidhur në burg për shkak të Herodiadës. Tani kush është Herodiada? Ajo ishte bashkëshortja e Filipit, vllajit të mbretit Herod. Ai u martua me gruan e të vllajit pas divorcit të tyre. Tani pyetja që ngrihet është, a ishte kjo e lejueshme? Por sigurisht ne duhet të mbajmë mend tu se mbreti Herod nuk ishte hebre sipas trashëgimisë së tij. Pra nga lindja. Mësojmë diku tjetër që ai ishte një edomit, pra një armik i popullit të Perëndis. Por me qëllim që ai të siguronte pozicionin e tij si mbret i Judës, ai u ju konvertua në judaizëm. Por vetëse për qëllimeve të Tani një nga pikat kyçe dhe shumë të rëndësishme të konvertimit është marrja përsipër e mesazhit të Toras. Dhe raporti për kushtimin dhe respektimin e Toras. Por kjo nuk ishte e vërtetë për mbretin Herod. Ai e bëri për arsye egoiste dhe politike. Dhe kështu që fjala e Perëndis nuk kishte shumë rëndësi për të. Një nga pyetjet që unë dhe ju duhet të bëjmë vazhdimisht vetes është kjo. A është fjala e Perëndis e rëndësishme për ne? Domethënë, e gjithë fjala e Perëndis shumë njerëz duan të theksojnë më shumë dhjatën e re se sa dhjetën e vjetër. Por ne duhet të kuptojmë se është një libër i vetëm. I gjithë libri është zbulesa e Perëndisë dhe e gjitha është e frymëzuar me anë të frymës së Shenjtë. Kështu që lexojmë në këtë pjesë të shkrimit rreth mbretit Herod, i cili kishte arrestuar Gjonin dhe e kishte futur në burg. Pse? Sepse kishte thënë diçka. Në mes të vargut 17 lexojmë: Për shkak të Herodiadës, gruas së Filipit, vllajt të tij sepse ishte martuar me të. Dhe Gjoni tha, vargu 18, Gjoni pra i thoshte Herodit, nuk është e lejueshme, ose një term tjetër që është shumë i rëndësishëm, është e lijshme. Pra, nuk është e lijshme të kesh gruan e vllajt tënd. Arsyeja përse kjo ishte e rëndësishme është për shkak se ai nuk po flet për pikpamjet e tij, për shtypit e tij, apo mënyrën se si merrte vendim Gjoni. Ai thot, nuk është e lijshme, ose fjalë për fjalë, nuk është sipas Toras, Prandaj, ai nuk po jep mendimin e vet, por po jep të, të, vërtetën e Perëndis, dhe kjo është e rëndësishme. Pak më vonë do të mësojmë se Gjoni ishte një burr i rëndësishëm dhe i drejtë. Pse? Nuk do të thotë se ai ishte pa mëkat. Të gjithë njerëzit nuk e arrin dot lavdin e Perëndis. Por Gjoni ishte dikush që, siç është edhe shprehja, një njerëz i mirë dhe i drejtë, e cila i referohet dikujt që e vënë zbatim të vërtetën e Torrës në jetën e vet. Dikujt që është duke ecur sipas zbulesës së Perëndis. Prandaj, ndaj, Gjoni i thati, nuk është e lishme. Dhe cili ishte rezultati? Letë vazhdojmë ledzimin më poshtë në vargu 19. Por, dhe kjo është në lidhje me ligjin e përëndis. Ishte dikush që kishte një mendim ndryshe. Dhe kush ishte kjo person? Ishte Herodiada. Por Herodiada u ofendua prej ti. Pse prej ti? Nuk ishte ligji ti. Ishte tora. Por ajo thishtë dëgjoj i gjonin. A ishte zëdhënsi. Dhe qëfar donë të të bënte ajo? Na thuhet, ajo ishte e fyer për ti dhe dëshiron të ta vriste, por nuk mund të. Pse? Herodi nuk e lejon të këtë gjë, sepse shikoni vargun njëzet. E kemi përmendur pak tashmë, sepse Herodi e kishte frikë gjonin, të cilin e dinte si njëri të drejt dhe të shend, si në fjal edhe në vepra. Vajzdojmë ledzimin më tej, na thuhet në vargun njëzet që aji e ruante gjonin. Ku e ruante? E kemi thënë tashme që mbahe i lidhur në burg, dhe kur e dëgjonte, bënte shumë prej tyre. Tani, kjo i referohet faktit se Gjoni kishte goxhan ndikim të madh në Jude dhe në gjithë Izraelin. Kemi lexuar më herët në këtë ungjill që i gjithë Jeruzalemi, Judea dhe vendet e tjera vinin në pagëzimin e Gjonit, që ishte një pagëzim i pendimit. Që do të thotë se Gjoni po i drejtonte njerëzit tek Perëndia. Dhe kjo ishte diçka shumë e rëndësishme që ai bënte. Dhe për shkak të një urdhërimi të vogël të Torras rreth martesës, çfarë ndodhi? a ju fut në burg. Por a nuk do të kishte më shumë kuptim që a i thish të thoshte, në regull, mund të amaresha të përgrua. Në këtë mënyr, mund të kishte vazhduar me punën e ti dhe të kishte këtyr shumë e më shumë njërës të këpërëndia dhe t'i silta ta në pendim. Nga këndvështrimi njërzor, do të thoshim po, por këndvështrimi ju një njërzor nuk është kur e vërteta e përëndis. Përëndis intereson shenteria dhe shenteria përpshin shdo aspekt. Pra, gjonim bajti një qëndrim dhe a ju fut në burgë dhe do të shohim që për shkak të këtij qendrimi ai madje edhe u vra. Por kjo nuk është teologjia që kanë shumë njerëz. Ti po më thua që nëse eci me Perëndin dhe i bindem atij dhe mbaj qendrimin ndaj mëkatit dhe them të vërtetën e ti, atëherë kjo mund të më kushtoj jetën? Absolutisht. Në fakt, kjo po ndodh sot në shumë vende dhe do të ndodh në të gjithë botën në ditët e fundit. Kur njerëzit qëndrojnë për të vërtetën, ata do të vuajnë në këtë epokë por do të jenë të bekuar në epokën që do të vijë. Dhe kjo realisht ngre pyetjen se çfarë kam shumë rëndësi për ne. Kjo epokë apo ajo që do të vijë? Le të vazhdojmë tani me studimin tonë. Shohim që ai e ruante dhe e dëgjonte. Sepse kishte bërë shumë gjëra dhe e dëgjonte me kënaqësi. Dhe kjo duket pak si e tepërt. Kur e dëgjonte, bënte shumë për e tyre dhe e dëgjonte me kënaqësi. Tani, edhe pse në Shqip kjo është mënyra se si mund të përkthehet, në gjuhën biblike ka një dalim shumë të rëndësishëm. Hera e parë që kjo frazë përdoret dhe e dy gjoj, është në një kohë të përcaktuar që të rgonë një lojë zakoni. Qëfar do të thotë kjo? Që është nga perspektiva e plotësis, që do të thotë se Herodi dy të gjitha gjerat që gjoni për thoshte. Por në fund kjo frasë në të pakryërën, që do të thotë se po e dy të atë, por erdi një pikë që qëfar? Që, që ndalojë se dy gjuari. Pse kështu? Pikër Këtë do të shohim në këtë pasazh të fundit nga kjo pjesë e shkrimit. Tani le shkojm të shkojmë tek vargu 21, ku lexojmë: "Por erdhi dita e volitshme." Tani kjo është një shprehje nga këndvështrimi i Herodit për një kohë të volitshme. Pse? Le të vazhdojmë me leximin ku zbulojmë se ishte ditëlindja e tij. Dhe çfarë bën ai? Ai bën fest, Shtron një gosti për ditëlindjen e vet. Tani ajo që dua të shikoni përpara se të kalojmë tek teksti, janë pikërisht ngjashmëritë që shohim mes kësaj pjese të fundit që do të shohim sot dhe mes librit të Esterit. Do të shohim shumë për të njëjtatë gjëra që ndodhin në librin e Esterit. Për të na ndihmuar të kuptojmë dhe ta interpretojmë këtë pasazh në mënyrë të saktë. Dhe shohim si në librin e Esterit, ashtu edhe në këtë pasazh që kemi një mbret. Dhe ky mbret do të marrë një vendim të gabuar. Ai do të motivohet nga faktorë të gabuar. Prandaj, një nga pyetjet që duhet i bëjmë vetes është thjesht kjo. Çfarë na motivon neve? A janë dëshirat tona? vullnetin, planet tona, objektiva tona, apo e vërteta e shkrimit. Shpesh her njerëzit tonë, nuk e di që duhet të bëjt një jetën time. A të pranoj këtë pun, a të transferohem në këtë qytet, a të martohem me këtë grua, me këtë bur, që duhet të bëjt, dhe ndoshta lutën dhe pasaj thonë, kam qenë duke u lutur për përëndia thjeshtë heshtë. Dhe ashtu do tjetë, pse? Sepse nëse duham dretim nga shkrimi, nëse duham të dëgjojmë nga përëndia, atëherë Ajo që duhet të bëjmë është të fillojmë ta vëmë në veprim fjalën e Perëndis. Dhe kur ne e vëmë në zbatim me besnikëri fjalën e Perëndis, atëherë ai do të drejtoj hapatan. Ai do të hap dyert, do të mbyll dyert, pra do të lëviz jetën tonë. Le të kthehemi tekstit dhe shohim se mbreti Herod nuk po mendonte për qeverisin e tij. Ai nuk po mendonte se çfarë donte Perëndia që ai të bënte. Ai po mendonte që të kalonte një kohë të gëzuar në ditëlindjen e tij. Tani, Kjo është do me thënë se. Pse? Sepse a i donë të të kremton të jetën e ti, a i donë të të mendon të redhë vetës e ti, në vend që të mendon të se qëfar duhet të bënd të me jetën e ti. Kështu që, leta shohim për sëri vargu 21, por erdi dita e volitshme dhe herodi, për ditë e vetë, shtroj një gosti për të mëdhenjt e ti, që do të thot të mëdhenjt në administratën e ti, pra drejtuesit, për komandantët që drejtonin një mi vet, dhe për parin, që do të thot drejtuesit kryesor në Galile. Pra kemi një gostit të madhe që po zhvillohet. Dhe çfarë ndodh? Vargu 22. Dhe po ajo grua, Herodiada, kishte një vajz. Lexojmë në Vargu 22 që e bija e Herodiadës hyn dhe çfarë bën? Ajo hyri dhe kërceu. Me shumë gjasa ajo ishte ftuar për këtë gjë, sepse pa dyshim asgjë nuk mund të ndodhte aty pa miratimin e mbretit, pa e organizuar vetë mbreti. Ajo që duhet të shihni është që kjo është shumë e ngjashme me atë që ndodhi në Suza, në kryeqytetin e Persis. Shumë e shumë vite më parë, kur mbreti Asuero kërkoi që gruaja e tij të vinte dhe të tregonte bukurinë e saj. Kjo është ajo që po ndodh këtu. Kjo vajzë re dhe do ta shohim që ajo është një vajzë re sepse dy herë është përdorur një fjalë për ta përshkruar atë. Dhe ajo fjalë do të thotë një vajzë shumë e re, adoleshente, ndoshta 14, 15, 15 ose 16 vjeç. Pra, nuk po flasim për një grua të rritur. Kjo është bija e Herodiadës. Pra, ajo hyn dhe vallëzon. Tani, në të njëjtën mënyrë, që mbreti Asuero donte të, të nxirrte në pah bukurinë dhe hijshin e vashtit gruas së tij, e njëta gjë na çon në përfundimin nga e gjithë kjo ngjashmëri, se ajo vallëzoi në një mënyrë që nuk ishte shumë modeste. Dhe na thuhet në po të njëjtin varg nga shkrimi që vallëzimi i saj i pëlqeu mbretit Herod. Pyes vetën nëse i pëlqen perëndis. Gjithashtu u pëlqen edhe atyre që ishin shtrir ose të mbështetur, pra të ftuarve që ishin me të në tavolinë. Dhe mbreti i tha vajzës: "Më kërko ç'të duash dhe un do ta jap." Kjo është gojja dramatike dhe mendoj që kjo gjë vërteton diçka. Mendoj se vërteton që burrat shpesh herë bëjnë shumë gjëra të marra ose idiotësi kur vinë në kontakt me një femër të bukur. Ktu mbreti është i gatshëm të heqë dorë nga gjysma e mbretërisë së tij. Si çdo ta shohim, thjesht për të kënaqur dhe për të mburur për para kësaj vajze tre. Dhe për sëri, një nga gjërat që duhet të shojmë është që kjo vajzë është e dukshme që nuk po kërcente. Kërcimi nuk është modesti, dhe kur shohim në beslidhen e re, ajo që shohim aty është që bukuria e një gruaje nuk vjen nga pamja e saj jashtme, por nga besimi e saj, nga modestia e saj, nga dilirësia e saj, nga veprat e saj të mira, por sigurisht nuk është këtu në këtë rast. Dhe ajo që na mëson kjo gjë është se Herodi kishte një set të vetën me standarde, një set me objektivat e tij, por Perëndia kishte diçka shumë ndryshe. Pyetja që duhet të bëjmë vetes çdo ditë është kjo: A janë objektivat e mi, standardet e mia, njësoj si standardet e Perëndis? A janë gjërat që unë refuzoj të njëjtat gjëra që Perëndia do të refuzonte? Dhe a janë gjërat me të cilat unë bie dakord të njëjtat gjëra me të cilat Perëndia do të binte dakord? Le ta shohim përsëri. Shohim që ai bëri këtë pyetje. Më kërko çtë duash dhe do të jap gjysmën e mbretërisë. Tani imagjinoni sikur të ishit aty. Si do të ndiheshit? Do shta do të thoni, ua, që farë që po bën kjo njëri. Dua të them, zakonisht, ku shpaguan shumë, ka të bëj me që krenarie. Dikush mburet me para, sepse janë duke menduar për vetë vetën. Dhe kjo është pikrisht ajo që po bënte edhe herodi. Dhe kur me për vetë vetën dhe jo për përëndin, që do të ndodhë? Do të bëhemi pre e lehtë për armikun. Që do të thotë, se kur me për vetën, se çfarë na bën neve të rëndësishëm, çfarë na bën të lumtur, çfarë na bën të ndihemi mirë për veten ton, pra kur sillemi në këtë mënyrë, kjo është një ftesë për armikun që të vijë e të vendos fortësinë e tij në jetën ton, ose ai mund të fillojë të na manipulojë dhe të na drejtojë në atë udhë që ai dëshiron të marrim dhe të bëjë gjëra që ai dëshiron që ne të bëjmë, në vend që të bëjmë vullnetin e Perëndis. Le ta shikojmë përsëri. Çfarë thot ai? Ai e pyeti dy herë, deri në gjysmën e mbretërisë dhe ajo doli dhe shkoj të kë e ama dhe i tha, qëfar ti kërkoj? Dhe ajo ju përgjith. Si ju përgjith? Ajo dëshiron kokën e gjon pak zorit. Tani, Ta imaginoni, ajo mund të ketë gjdo gjë, materiale, pasuri, gjdo gjë. Pra, por qëfar kërkon ajo? Ja? Ajo është ka që pandjeshme, ndaj të vërtetës se përëndis, sa që dëshiron të vrasë profetin e ti. Tani, kjo nuk ka shumë kuptim. Duat të them, është një gëgja kërkes e dobet. nuk është as urtësi në aspektin financiarë. Por përse e bëri ajo këtë kërkes? Sepse Gjoni ishte shumë i rëndësishëm për planet e përëndis. Por nuk ishte i rëndësishëm për Herodiaden. Ajo po përdore, nga kush? Nga satani. Tani sukseset e satanit nuk do të apengojnë për mbushin e volentit përëndis në fund. Por ato manifestojnë mëkatin në jetën tonë. Manifestojnë rebelimin në jetën tonë. Kthehemi të këteksti, vargu 25. Ajo këthuje me një herë të mreti dhe i kërkoj me nëzitim. Unë dëshiroj që ti të më japësh më një herë çfarë? Të më japësh me një, një pjatë kokën e Gjon Pakzorit. Mendoj që nuk është e nxituar të themi se nga të gjithë gjërat që mbreti Herod mund të parashikonte që ajo t'i kërkonte, kjo me siguri nuk ishte ajo që ai mendoi se ajo do të kërkonte. Dhe kjo na tregon që ne nuk mund të presim apo të parashikojmë se çfarë do të ndodhë, vetëm nëse jemi duke ecur me Perëndin. Nëse po dëgjojmë fjalën e tij, nëse po e bazojmë jetën tonë dhe këndvështrimet tona tek të vërtetat e Perëndisë. Pra kjo vajzere vjen përsëri dhe kërkon me guxim dhe menzitim, të me nxitim, të më japësh me një pjatë kokën e gjon pak zorit. Vargu 26. Dhe mbreti u trishtua shumë. Tani është shumë interesante, sepse gjatë gjithë këtij pasazhi shohim që prej fillimit edhe tani këtë term, mbreti. Shpesh herë kur i referohet Herodit, kemi thjesht emrin e tij, pra Herod, por tani shohim se ky njerëz që ka autoritetin suprem është ditëlindja e tij. Kështu që ai bën gjëra për tu ndier mirë që shka ka të bëj me të. Dhe kur ne ndjekim pasionet e zemrës, ose për të thënë ndryshe, kur ndjekim epshin e mishit ton, pra e njëta gjë, kur bëjmë këtë, atëherë në fund do të jemi njësoj si mbreti. A i i pushtetëshëm, a i autoriteti, por në fund në tregon regon që u trishtua shumë. A jo hyri dhe tha, mi e pëkokën e gjon pak mbi një pjatë, dhe mbreti u trishtua shumë, përshka këtë betimit e ti, dhe përshka këtë qfarë, të atyre që ishen ullur bashk me të, Ta në shohim nga pasazhi që ishin ata që po e vëzhgonin. Ai kishte dhënë fjalën, kishte bërë një premtim me plot mburrje. Kërko çfarë të duash, nuk ka kushte, nuk ka kufizime, madje deri në gjysmën e mbretërisë dhe unë do ta jap. Pra ai u betua. Dhe çfarë ndodh tani? Ai vështron gjithë ata njerëz për rreth. A do ta mbaj ai fjalën e dhënë? A do ta respektoj betimin që bëri? Dhe problemi është ky. Ai ishte më shqetësuar, më shqetësuar për fjalën e tij se sa për fjalën e Perëndis. E thënë ndryshe, ishte më shqetësuar për vetveten se sa për Perëndin. Kurdoherë që ky është mentaliteti ynë, mënyra se si mendojmë, atëherë edhe njëherë do të bijem lehtësisht pre e armikut, dhe ai do të jetë në gjendje të na përdor për të përmbushur veprat e tij djallëzore në vend që të zbatojmë urdhërimet e Perëndis. Për shkak të kësaj situate, çfarë bëri ai? Vargu 27. Kështu mbreti dërgoi më një xhelat me urdhër që të sillnin kokën e Gjonit. Pra të Gjon pa Dhe ky shkoi dhe bëri diçka. Ja preu kokën Gjonit në burg. Gjoni kishte qenë i burgosur për disa muaj. Pse? Thjesht sepse kishte thënë të vërtetën. Nuk është e lishme të martohesh me këtë grua. Tani, nuk dë gjojmë shumë qka në lidhje me këtë sot në mesin e klerit, pra ta ashtu quajturit burat të përëndis. Ata priren të jenë shumë të cekët edhe aspak serios në lidhje me martesin. Pa tjetër mund të bëjnë këshillim, por kur ishte hera e fundit që dikush për tyre tha? Në aspektin biblik nuk është e lejueshme që të martohenin me këtë burë, apo me këtë grua, është kundër fjale së përëndis. Ne mendojmë se këshillimi do të zhjith gjithë shka, por e dini qfar, a e nuk mund tja dalë do të mbanë me shkeljet e fjale së përëndis. Pra ndaj Gjoni, kjë burë i mathë ishte në burë për disa muaj për shkak të inqëndrimit e drejt që kishte të bënte me martesën. Dhe unë mendoj se Gjoni, kjë dretuesi mathë, po sot thoshte diçka. Pra po na thot se sa e rëndësishme është martesa për Perëndin. Kur bëhet sipas mënyrës së Perëndis, sipas urdhërimeve të Tij. Vargu 28. E solli kokën e Ti, pra të gjonit, mbi një pjatë. I dha vajzës dhe vajza i dha samës. Çfarë ndodh? Dhe lexojmë tani vargun e fundit që do të studiojmë sot. Vargu 29. Dhe kur dishepujt e Ti tani nuk e kemi fjalën këtu për dishepujt e Mesia Jezuës. Por po flasin për dishepujt e Gjonit. Kur ata dëgjuan se ata e kishin vrarë, kur dëgjuan se çfarë kishte ngjarë, ata shkuan dhe bën diçka. Ata erdhën dhe e ngritën trupin e tij. Mos e humbisni këtë. Gjuha që përdor shkrimi është shumë e rëndësishme. Trupi i ti tij u ngrit. Mund të na thuhet thjesht që e morën, por ja, që nuk thot kështu. Fjalë për fjalë thot që e ngritën. Pse? Shumë studiues e kanë vënë këtë dhe ata e shohin si një lloj kumtese të ringjalljes, që do të thotë që thek si binte në epokën që do të vi, dhe ky ishte Gjoni. A e nuk ishte a i fiksuar apo i preokupuar me këtë botë, por me botën që do të vi. A ty gjendet pasioni i ti i vërtet. Kështu që ledzojmë këtu, dhe dishepujt e Gjonit erdhen e ngritën trupin e ti dhe eshtin në varë. Tani, Gjoni ishte i ri, ndoshta ishte thjesht 30 vjeç në këtë kohë. A e nuk jetoj gjatë, por jetoj me besnikëri. Ndoshta nuk ishte shumë në kuptimin e gjërave materiale por ama kishte shumë për sa i përket veprave të mira. Gjerat materiale nuk mund t'i merrni dot në epokën që do të vijë, ama mund t'i merrni veprat e mira. Dhe ato do të shërbejnë për të blerë shpërblime, në mënyrë që të mund t'a adhuroni dhe nderoni dhe të përlëvdoni Mesian. Jo thjesht për një stin, jo thjesht një jetë, e cila mund të jetë 70 apo 80 vjet, por në mbretërinë e tij, që është e përjetshme. Që përmes besnikrisë kur e marrim seriozisht fjalën e Perëndis, të fajosur nga fryma, do të jemi në gjendje të lartësojmë atin ton qëllor, të lefdrojmë shpengimtarin ton, Mesia Jeshua, për tërë për jetësin, kur të bëjmë qfar, kur të dregojmë një përkushtim ndaj të vërtetës në vend të vetë vetës. Dhe realisht, ky është diskutimi që duhet të kemi shdo ditë me vetën ton. Ku po eci? Në shtigjet që më dretojnë drejt dëshirave të mia, apo në shtigjet që më qojnë në përmbushin e fjales të përëndis? Urdhërimjeve të ti, vullnetit të ti, a i është tronë për këtë vendim, por jemi ne dhe vetëm ne që duhet ta marrim atë vendim. Do ta mbyll me këtë. Një nga gjërat më të fuqishme që Perëndia na ka dhënë është fuqia për të zgjedhur. Lutja ime është që unë dhe ju do ta përdorim këtë fuqi për lavdi të Perëndisë. Deri herën e ardhshme, faleminderit që na keni ndjekur. Të dashur miq, shpresojmë që mesazhi i sotëm t'ju ketë ndihmuar për ta kuptuar më mirë këtë pjesë të shkrimit. Nëse jeni bekuar, ju inkurajojmë që ta ndani këtë program në rrjetet tuaja sociale dhe me miqtë dhe familjarët tuaj. Mos harroni të na ndiqni sërish javën e ardhshme në një program që do të na zbuloj pjesë të reja nga shkrimi i shenjt. Një program që do të na ndihmojë të kuptojmë mësimin në gjuhë origjinale dhe në kontekstin kulturor në të cilin janë shkruar. Deri javën e ardhshme, Zoti ju bekoj në emrin e Mesias Jeshuas, Jezusit, ndërsa ecni me të. Shalom nga Izraeli.